Bashkimi Evropian ka punuar fort ditët e fundit me autoritetet shqiptare për të modernizuar administratën publike, ndërsa përfaqësues të BE-s vlerësojnë se tashmë procedurat e rekrutimit të punonjësve janë më shumë transparente dhe aftësitë e tyre në punë janë më të mira. Por drejtuesi i delegacionit të Bashkimit Evropian në Shqipëri, ambasadori Silvio Gonzato, pohoi se ende ka sfida përpara, siç është ndeshmëria dhe transparenca në procedurat e prokurimeve dhe kushtet për të tërhequr njerëzit e talentuar në administratën publike. Ai bëri këto komente në një takim të gjerë me një grup punojësish të rinj të administratës trajnuar Rishtas dhe me ministren e shtetit për administratën publike dhe antikorrupsionin, ku theksoi se Shqipëria është në një fazë të rëndësishme dhe të përshtatshme sa i takon negociatave të antarësimit. A stage where the importance of public administration, a public administration which is competent. Është një fazë ku rëndësia e një administrate publike, e cila është kompetente, e pavarur dhe transparente është e madhe, sa ajo është çelësi për suksesin e Shqipërisë në negociatat e antarësimit, theksoi ambasadori Gonzato. Reformimi i administratës publike është me disa pikave themelore në kapitullin e hapjet negociatave si dhe në mbyllje të tyre. In the chapter that will open the negotiations and will actually close it. Administrata publike, tha ambasadori Gonzato, është makineria që zbaton përparësitë politike të vendit. Përfaqësuesi qeverisë pohuan se po punohet fort që funksionet publike të kthehen në një alternativë të rejse për gjithë profesionistët e rinj shqiptar, të cilët deri tani e kanë parë me skepticizëm punën në administratën publike. Ministri i Shtetit për Administratën Publike dhe antikorrupsionin, Adea Pirdeni, tha në tubim se krah sistemi të pagave dhe projekteve të ndryshme të cilat po përgatitet administrata sipas koncepteve dhe parimeve evropiane, Shqipëria po shkon për herë më pranë BE-s dhe BE-ja më pranë Shqipërisë. Ne sot jemi në fakt më afër se kur ëndrrës europiane, por jemi gjithashtu të vetëdijshëm që rruga që na pret përpara nuk është as pak e lehtë. Shqipëria ka treguar dhe po tregon ditë pas dite se nuk i mungon guximi për të ndërmarrë të gjitha reformat e domosdoshme si në fushën e shtetit të drejtës, ashtu dhe në fushën e mirëqeverisjes, si para kushte për avancimin e procesit negociatave. Ministra Pirdeni shtoi se angazhimi i Shqipërisë në procesin screening me BE-n është një dëshmi e guximit dhe e besimit të administratës publike shqiptare se perspektiva evropiane është tërësisht e mundshme nëse angazhohet fuqishëm me gjithë hallkat e saj. Në kalendarin e reformave për vitin 2024, Shqipëria është angazhuar të plotësojë reformimin e sektorëve të antikorrupsionit, menaxhimin e financave publike, si dhe të administratës publike. Ekspertët evropian besojnë se standardet bazuar në meritokraci Shqipërisë si nevojitet të zbatojë sa u takon rekrutimeve në zyrtarët e nivelit të lartë, si dhe në administratën e pushtetit vendor. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.